Përshëndetje të dashur miq. Unë që po i flas jam Mario. Dua që nëpërmjet disa leksionesh t'ju jap një urim mbi dronin. Droni përgjithsi është një robot multirotor i telekomanduar nga njeriu. Them përgjithsi sepse ka dhe të ndërtuar në forma të ndryshme. Fillimisht ka lindur dhe është përdorur për qëllime ushtarake. Vitet e fundit ka hyrë në përdorim gjërësisht në fushën civile, duke përdorur për qëllime shkencore, bujqësore, kulturore, filmim ajrore dhe për argëtim. Një dron është i përbërë nga më shumë se një rotor dhe mund të ketë format të ndryshme në bazë pozicionimit të motorëve të tij. Më i thjeshti është trikopter, që ka 3 motorë. Pastaj kuadrikopter me 4 motorë dhe kështu me radhë, heksakopter me 6 dhe oktokopter me 8 motorë. Madhësia e një droni matet milimetra dhe është distanca maksimale mes 2 motorësh. Pra, një dron i formatit 250 ka një distancë maksimale prej 250 mm ose 25 cm nga boshti një motori tek tjetri. Jo të gjithë dronat janë gati për fluturim. Në shitje gjenden në dy mënyra. Ready to fly, do të thotë gatshëm për fluturim, blet i kompletuar me gjitha pjesët që shërbejnë dhe mjafton të karikojmë baterinë dhe jemi gati për të fluturuar. Do it yourself, me bërë vetë, do të thotë që duhet të blejmë pjesët që përbejnë dronin dhe të ndërtojmë vetë. Pjesa kryesore është frame, që në shqip do të thotë trupi, skeleti, shasia që mban çdo gjë të lidhur bashkë dhe ku montohen elementet e tjerë bashkë me elektronikën. Flight Control Board, centralina ose skeda e kontrollit të fluturimit, është truri i dronit dhe është e përbërë nga një shumicë sensorë si akselerometri, gjiroskopi, barometri, busulla dhe në shumë raste dhe GPS ose GPS. Ajo çon impulsit e kontrollit tek motorrat dhe bën të mundur që droni të jetë i stabilizuar. Droni fluturon me ndihmën e motorrave, të cilët montohen në krahët e tij. Në shumicën e rasteve përdoren motorra të quajtur brushless, që do të thotë pa furçe. Electronic Speed Controller, rregullimi elektronik i shpejtësisë, është pajisja që lidh baterinë me skedën e kontrollit elektronik dhe motorrat. Kjo kontrollon shpejtësinë me të cilën rrotullohen motorrat. Helikat janë ato që sigurojnë forcën ngritëse duke rrotulluar nga motori. Janë më të ngjashme me ato që përdoren në paviona se sa ato të helikopterave. Në drona, helikat përdoren në kopje, çift, 2x2, me rrotullim të kundërt. Pra, një kopje rrotullohet në drejtimin orar dhe tjetërën në drejtimin anti-orar. Bateritë ushqejnë dronin me korrent. Më të përdorura janë ato të tipit LiPo ose polimer litiumi, sepse janë të lehta dhe kanë një shkallë shkarkimi të rrymës shumë të lartë. I gjithë ky sistem është i komanduar nga njeriu nëpërmjet një transmitues radio ose telekomand që çon sinjalet e saj në dron. Marrësi radio është i montuar në dron, merr sinjalet e dërguara nga telekomanda dhe ja transmeton skedës së kontrollit, duke bërë të mundur fluturimin në drejtimin që duam. Kjo ishte video e parë. Në videot e ardhshme do ju flasim për çdo pjesë në veçanti, duke treguar si është ndërtuar më imtësisht. Pyetjet dhe komentet janë të mirëpritura këtu poshtë dhe në faqen tonë Facebook.